sot është një gjendje më e qetë në gjithë territorin e komunës së Fushë-Kosovës, përveç në lumin Sitnica që ka një ende nuk ka një ramje aq të kënaqshme. Lumej tjerë do thotë kanë ramje të nivelit të ujit. Dhe sigurisht se jemi të kënaqur dhe gjendja duket sot më e qetë. Këto e them në bazë të vlerësimeve të komisioneve tona punuese, të cilat i kemi vazhdimisht në teren. I kemi, do thotë, në kuadrët të shtabit emergjent që i kemi të formum në komun, i kemi edhe komisionet vlerësuese të dëmeve, i kemi 5 komisionet të cilat janë vazhdimisht në teren dhe janë duke përcjellur situatën në çdo moment dhe gjitha fushat. Do thotë, duke bo vlerësimin e dëmeve, duke po, do thotë, shkallën e nivelit të ujit dhe problemet tjera, do thotë, infrastrukturës e të tjera, të gjitha këto janë duke u përcjellur nga komisionet tona përkatëse këtu të komunë. Tani unë mund t'ju them se nuk kemi një raport të detajuar, sepse kjo është në proces dhe presim çdo moment që do të thotë sa të shqetësohet gjendja të arrijë deri te një raport përfundimtar i gjithë dëmeve të shkaktuara në komunën e Fushë-Kosovës dhe pastaj sigurisht se do të shohim edhe forma dhe mundësitë e kompenzimit. E kemi një sinjal të mirë përmes qeverisë së Kosovës, së cilët na kanë ofruar ndihmë, kanë premtuar spaku ndihmë që do të jenë pranë neve, sepse mundësitë buxhetore sigurisht janë të limituara në këtë situatë që urgjentisht intervenohet kur dihet se tash ende buxheti është i mbyllur, por që raportet dhe vlerësimet do të bëhen me kohë dhe kompenzimi gjithsesi do të bëhet për ta.